Via Bregdetare nga uji i ftohtë deri në Orikun të Vlorës është ndotur masivisht këtë të premte, gjatë gërmimeve të kryera me mjete të rënda. Këto që shihni janë pamjet me të cilën u përballën pushues vendas e të huaj. Lumi është pasojë e gërmimeve nga firma që punon për projektin Lungomare 3, ndërsa kjo situatë ka bërë që pushuesit të largohen nga plazhi. Për gjataksit nacional Vlorë-Orikum dhe konkretisht në Jonufër, deti ka marrë një ngjyrë kafe për shkak të lumit të krijuar. Ndërkohë, një aksion për pastrimin e plazhit është ndërmarrë nga të rinjtë e Këshillit Vendor Rinor, Qendrës Rinore Atelier në Shkodër. Ata thanë se duhet të mbajnë pastër ambientin në mënyrë të veçantë Bregdetin e Velipojës. Ishin të rinj që me përkushtimin e tyre bën një punë vullnetarisht për pastrimin e plazhit Velipojës. Ky aktivitet u realizua në kuadër të fushatave të hartuara nga të rinjtë e projektit Fuqizimi i të rinjve. Ne ftojmë gjithë pushuesit të kujdesen dhe të mbajnë pastër ambientin e tyre për një Velipoj më të pastër. Nuk do të ndalemi këtu, ftojmë të gjithë të rinjt edhe anëtarë tjerë të komunitetit të na bashkohen. Aksioni do të pasohet edhe në të tjera zona të bashkisë Shkodër, ndërkohë që këtë të premte u grumbulluan 70 thasë me mbetje.